Na ndiqni në kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe. 23 vjeçaria humbi jetën 6 javë pasi kishte lindur fëmijën. Pas lindjes së fëmijës, një nën e re ndroi jetë disa javë më vonë. Amelia Smith ishte vetëm 23 vjeçe kur ndroi jetë dhe kishte vetëm 6 javë që kishte lindur foshnjën e saj. Amelia njihej nga të gjithë si një vajzë mrekullueshme dhe zemër mirë. Për të afërmit, ajo ishte ngjitësi që I mbante të gjithë bashkë. Familjarët e saj janë të tronditur se ajo jetoi vetëm 6 javë me foshnjën e porsalindur. Sipas hetimeve të kryera tashmë, ka dalë një rezultat tejet I panjohur. Transmeton Shikopik News. Nga zyrtarët bëhet e ditur se 23 vjeçaria kishte vuajtur nga anoreksia, një lloj çrregullimi I të ngrënit. Për një kohë të gjatë ajo kishte vuajtur nga ky lloj çrregullimi pa e ditur asnjë. Madje edhe gjatë shtatzanisë ajo kishte pasur nivele të ulta potasiumi dhe për këtë arsye ishte shtruar në spital dhe kishte bërë serum ushqyes. Mjekët deklaruan se nivelet e ulta të potasiumit që kishte pasur edhe pas lindjes së fëmijës e kanë çuar në probleme kardiake si pasojë e anoreksisë nervore, nga e cila kishte vuajtur. Nëse keni ndonjë familjar me probleme të të ngrënit, duhet më njëherë të drejtoni tek mjeku juaj. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.